e Parlamentit Shqipëris dhe jo pakica, ndërkohë që forca e një shteti demokratik qëndron tek mënyrë se si e gjon dhe si e respekton shumicën. Pra të gjitha këto janë elemente të forta të asgjësimit. Ne analizojmë, por këto gjëra janë thënë. Këto gjëra, ata që i kanë bërë nuk është se nuk i din, pa nuk është se gjykata kushtetuese dhe antarët e saj, shumica e tyre duhet thënë, nëse ka pas dhe mendim pakice që duhet lexuar, po kjo mund të shërbejë si reperkusion në shkallët e mëtejshme të gjyqësorë që nuk është Shqipëri, po është gjyqësorë ndërkombëtar. Problemi është çfarë? Se nxitimet e rebeti, pse kishte nevojshme? Pikërisht. Ky sistem drejtësi ngritur që është prova guri provës. Kjo është analiza që duhet bën. Kjo është analiza që duhet bën. Unë mendoj që duhet goditur Sali Berishën. Ata po japin mesazhin që ne godasim më të fortin tuaj. Ju të opozitë. Sali Berishën duke respektuar procedurat. Jo, duke shkelur. Jo, po sepse s'ka gjë njëri sepse, kundur sepse, Sali Berisha vendosur. Sepse çka ndodhi? Që nga momenti kur ka dalë dosja e zotit Berisha deri më sot ne nuk flasim, nuk ka më dyshime që brenda nuk ka fakte. Ajo që tha Erli pak më parë, ku prokurori në vend që thotë që po më zotri, doni fakte ju në palëmbrojtje ja ku keni 1 2 3 4. Një 1-2-3-4, një 2-3 raste, një 2-3 përgjime, një 2-3 dëshmi që tregojnë se si njeriu që ju po mbroni sot është korruptuar, ka korruptuar dhe ka ushtruar presion përmes pushtetit që pronarët marrin për natyrë. S'ka rëndësi se çfarë ka ndodhur në fundore. S'kishte zero fare nga këto. Problemi është që pse po bëhet e gjitha kjo? Çfarë duhet kuptoj opozita vetë në këtë pikë? Kjo është mendimi, kjo është shqetësimi, se që kjo gjë do ndodhte, s'kishte masë dyshimi. Pajtohem Lele, pa dije që se kjo do shkojmë drejt saj. Problemi është çfarë synon kjo proces. Si do t'i përgjigjemi ne këti procesi, ose në saksi të përgjigjes opozita, opozita qytetar. Që të kuptojmë, sepse ka një pjesë opinion, një pjesë analizës. Rreziku më i madh është që e quajnë ky është shqetësimi për fatin e Berishës, duke ndarë shoqërinë në berishiste dhe anti-berishiste. Kjo është në fakt. Kjo është një tentativa e propagandës për ta kanalizuar në këtë drejtim. Atëherë, me çfarë rreziku përballet në vërtetë? Rreziku i nënshtrimit përfundimtar. Rreziku i nënshtrimit përfundimtar të asaj që ne kemi thënë çdo ditë, që këtu është kthyer në një regjim hibrid, gjysmë demokratik dhe gjysmë stalinist, që përmes mekanizmave të caktuar përdoren dhe goditen njerëz të cilët udhëheqin frymën opozitare dhe qendresën për ta azgjësuar komplet. Për shembull, protesta sot ishte protestë shumë shqetësuese për vendimin tim. Pse? Sepse mënyra se si është përdorur propaganda, mënyra se si janë intimiduar njerëzit dhe si intimidohen çdo ditë më shumë, se më bëjnë që njerëzit të jenë gjithnjë e më pak. Ky është qëllimi fundor, azgjësimi total i çdo lloj rezistence të mundshme. Dhe rezistenca nuk është vetëm rezistenca e deputetëve në sallën e parlamentit. Nëse kjo rezistencë nuk arrin të prodhojë edhe rezistencën e qytetarëve, atëherë ky rreziku është akoma dhe më i madh, akoma dhe më serioz. Dhe unë mendoj që opozita duhet mendojë dhe duhet rishikojë po doni dhe strategjinë e vet të raportit me qytetarët dhe me opinionin publik në këtë drejtim, sepse në